Këto ditë, kur jemi shumë afër 10 vjetorit të pavarësisë së Kosovës, emisioni IMAZH ka sjellë emocionin e shumë njerëzve të profileve të ndryshme. Sot do zhvillojmë një intervistë me 2 ushtarë të Forcës së Sigurisë së Kosovës. Çfarë ndjesie u jep një ushtar i dita e pavarësisë, do na tregojë Togeri Nusret Buzhala. Mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën, mirë se gjejmë. Dhe po ashtu Genti Koçinaj nën Toger. Mirë se erdhe, Genti. Faleminderit për ftesën, mirë se gjej. Atëherë, cila ka qenë rruga apo rrugtimi i FSK-së gjatë këtyre 10 viteve pavarësi? Që nga viti 2008 ose marë kohën e transformimit të Forcës Sigurisë Kosovës në vitin 2009, Forca Sigurisë Kosovës ka kaluar në disa hapa shumë të rëndësishëm të transformimeve të ndryshëm dhe arritjeve të ndryshme të kapaciteteve operacionale. Vlen theksohet që merit e madhe e institucionit Forcës Sigurisë Kosovës apo e arritur e madhe është janë marrëveshje bilaterale që Forca Sigurisë Kosovës ka arrit me institucionet të ndryshme ushtarake të ushtrive të ndryshme ndërkombëtare, qoftë SBA-ve, ushtrisë gjermane, ushtrisë britaneze, turke e shteteve tjera që janë pjesë e NATO-s apo organizatave ndërkombëtare. Një rrugtim i suksesshëm. Një rrugtim i suksesshëm që ky rrugtim i ka mundësu Forcës Sigurisë Kosovës me arrit kapacitetet qoftë përgatitja profesionale individuale pjesëtarëve të Forcës Sigurisë Kosovës apo përgatitja njësive të ndryshme të cilat janë përgatit në atë formë që më ballafaqu ose më përgjigj misionit aktual apo edhe në tarshëm që ka Forca Sigurisë Kosovës. Po. Genti, si vendose të bëhesh ushtar? Ti je pjesë e FSK-së? Po, dëshira për të qenë ushtarak të unë ka filluar qysh mëti. Në rastin tim është trashëguar edhe pej prindit i cili gjithashtu ka qenë ushtarak. Karakteristikat cilat e veçojnë profesionin ushtarakut për profesioneve tjera kanë qenë ato cilat gjithmonë më kanë tërheqë drejt këtij profesioni. Domthonë kur flas për karakteristikat e kam fjalën për ato që njihet ushtria, për disiplinën, për përgatitjen fizike, organizimin, punët që i bën gjatë gjithë kohës. Këto dhe shumë gjëra tjera më kanë bërë domthonë me dashje këtë profesion. Ty gjithmonë ka pëlqyer ajo disiplina, që në fëmijëri, meqense përmendet se edhe babai do thotë ka qenë ushtarak, je rrit me këtë disiplinën në shtëpi apo jo? Patjetër që po, po megjithatë domthonë rrugtimi edhe kalimi prej jetës civile në ato ushtarake ka qenë një ndryshim i madh edhe për mua, siç është për krejt tjerë besoj. Edhe atë ndryshim e kam dëshiruar gjithmonë edhe ajo është njëra prej gjërave të cilat më kanë tërheqë për me hyrë në këtë profesion. Ka qenë për ty e vështirë Nusret? Ky tejgalimi prej jetës do të thotë prej rutinës, nëse më quajt kështu, në një jetë ushtarake. Patjetër se të marr parasysh se secili jetën të cilën e zhvillon gjatë jetës civile ose para se më qas jetës ushtarake është krejtësisht e ndryshme me ato që ka ballafaqohet. Edhe tranzicionit që ka ndodhur te secili pjesëtar i Forcës Sigurisë Kosovës ose i ri që ka dashur edhe ju ka bashkangjitur institucionit është shumë i madh. Edhe sfida është mundësia ose ndryshimet të cilat adaptimi me ndryshimet të cilat duhet të tregoj secili pjesëtar në mënyrë që më përgjigj kërkesave ose detyrave ditore të cilat duhet t'i kryej ai person. Ty personalisht ka qenë vështirë? Patjetër që po, është dashur me harru shumë çka kemi bërë gjatë jetës civile, është dashur më mësu për me u zgju shumë herët mi përmbush kërkesa ditore, trajnimet e shkollimit e shumë çka tjetër. Po një jetë më e programuar nëse më quajt kështu apo jo? Patjetër është një jetë më e programuar edhe të je i kalitur edhe i stëvitur që me respektu rregullat, procedurat edhe me jetu me vlerat dhe virtytet ushtarake të cilat duhet i ketë secili pjesëtar, në këtë rast pjesëtar të Forcës Sigurisë Kosovës. Po, mundesh me vazhdu nëse ndërpriva. Edhe në kuadër sfida, përveç ato që ka i përmendëm, janë edhe përmendëm mungesa familjes, edhe gjithashtu edhe me pa gjumë për arsye se mi përmbush kërkesat akademike me mësu, me përmbush ato obligime akademike që me pas rezultate, në mënyrë që me promovu në gradën e oficerit apo pa marrë parasysh çfarë shkollimi je, që më tregu rezultatin që kërkohet ose institucioni ka besu që ti mundesh me përmbush. Po mirë, jeni dorëzuar ndonjëherë para këtyre sfidave dhe para kësaj jetës programuar, nëse më me quajt kështu? Unë kisha me thonë që nëse ishim dorëzuar nuk ishim konë sot këtu.
vështirë ka qenë, do më thonë, të dalu prej fazës në fazë gjatë karierës edhe të gerit edhe timin individuali, po dhe se cilë të ushtarak, se cila i ka të vështirësitë e veta, po me përkushtim edhe sigurisht me dashurinë që kemi për këtë profesion, kemi arritë që me qëndru gjithmonë të fortë, edhe me ka përcyt gjitha ato sfida, nëse më me qujtë ashtu. Po, mirë, mund të mani pak emocionin se si është të kesh këtë uniform, të ambash këtë uniform, farë emocioni jep? Përveç me bartë uniformën e Forcës së Sigurisë Kosovës, përveç privilegjit që po më nejë është edhe obligim për me majtë me dignitet edhe me pasqyru sa ma mënyrë ma dignitetshme të mundshme këtë uniform që themi me marë historikisht me brezat tanë janë mundu dhe me ardhë koha që me bartë këtë flamor edhe këtë emblem të ushtrisë sonë. Kjo është pak që të banë mundi edhe e banë se cilin pjesëtar të Forcës së Sigurisë Kosovës mundi krenar, po gjithashtu edhe i obliguar që me përmbush se cilin standard që kërkon Forca e Sigurisë Kosovës me mirëmbajtje uniformën, mos përdorimin e uniformës në situatat ku s'kërkohet ose ku si i autorizuar, gjithashtu edhe me pasqyru mënyrën më të mirë të mundshme në trajnime dhe shkollime ndryshme ndërkombëtare që secili pjesëtar i Forcës së Sigurisë Kosovës, tu bazuar në çdo marrëveshje që e përmenda më herët, ka mundësinë ose i ofrohet mundësia mu shkollu prej shkollave të ndryshme të NATO-s apo ushtrisë amerikane, gjermane, turke, çdo qoftë. Mirë, gjeni po të pyes ty, ndoshta sepse edhe në moshje më i ri se sa 23, çfarë privoni nga rutina ditore për qenë një ushtar i mirë, një ushtar i rregullt? Po për qenë një ushtar, dijen edhe gjërat cilat duhen të privohen edhe duhen të largohen prej jetës një ushtarako. Spari domethënë orari i punës që kemi na duhet të respektuar me çdo kusht. Punën që e bëjmë standard është prej orës 8 deri në 16 ose 4, përveç fazave të trajnimit ndryshme kur jemi ose ushtrime fushore që munemi me qëndru edhe ma gjatë në kudo që jemi të kry operacione po ushtrim. Po mirë, po edhe në ditë kur nuk jem punë, nuk e ke uniformën, prap mendon që je me uniformë, sigurisht prap privohesh prej shumë gjërave tjera, sepse të tjerët shohin si një ushtarak. Sigurisht që po, ushtarakut edhe kur nuk është në uniformë, kur nuk është në detyrë, nuk i ka hije me i bo disa gjanat cilat ndoshta mundet me i bo një civil tjetër, edhe ato gjana i kemi gjithmonë parasysh edhe kur jemi në pushim, patjetër që po. Është e njëjta për juve? Patjetër është e njëjtë, do thotë shërbimi si pjesëtar i institucionit sigurisë kujdes se në vend është 24 orë 7 ditë brenda javës, do thotë je pjesëtar edhe pa marrë parasysh a bart uniformën apo jo ti dush me vepru edhe me jetu. E qeni gatshëm gjithmonë po. Me vepru dhe me jetu në bazë të rregullave dhe standardeve që parashëqet institucionit caktuar. Janë vlerat ushtarake, atributet edhe virtytet që dallojnë prej një individi që është civil që duhet të tentu me respektu gjithë. Edhe secili pjesëtar që ndoshta ndodh që mundet me tejkalu ose me anashkalu këto rregulla procedura, atëherë bazë të rregullareve dhe kodit mirësjelljes që është kodri Forcës së Sigurisë Kosovës, ato sanksionohen edhe janë dënueshme secili veprim që tenton ose ka tendencë për me ul imazhin e Forcës së Sigurisë Kosovës. Po mirë, pak më herët foli Genti pak për karakterin se si duhet ta ketë një ushtar. Mund ta veçojmë një virtyt që duhet ta ketë secili ushtar? Kisha me thonë që disciplina, për ata që është e njoftën ushtria gjithkund, disciplina është një element këç të cilin e dallon është një ushtarak të mirë prej atij ushtaraku jo fort të mirë. Po patjetër që po, disiplinën duhet me pas. Kur them disiplina, nuk kuptohen gjitha aty respektimi i kodit disiplinor të FSK-së, mbajtja e një moralit lartë, etik e tjera. E ke pas vështirë më zgjuar çdo mëngjes në ora 4:30 minuta? Jo. Fillimi sigurisht që ka qenë vështirë. Nëse nuk ka bëj atëherë ke qenë 18-19 vjeçar kur kam fillu shkollimin në akademi. Sigurisht që për çdo civil ashtu edhe për mua ka qenë pak një lloj vështirësie, një lloj sfide për me adaptu një jetën ushtarake. Po, si thashë më herët, me dëshirë edhe me vullnet i kemi të kalu gjitha ato. Po flasim pak për trajnimet. Nystret, ju jeni shpall studenti më i mirë ndërkombëtar në trajnimin kapitan karrierë, që realizohet nga shkolla e forcave speciale në SHBA John Kennedy. Çfarë do thotë kjo për ty?
në karierën tënde? Tash pra po kthena mbrapa të bazuar që të marrëveshje bilaterale, kom pas fatin si pjesëtar i Forcës së Sigurisë Kosovës pas një periudhe ose një procesit për zgjedhjes nga ambasada e Shtetit Bashkuar të Amerikës, gjithashtu edhe Forca e Sigurisë Kosovës marr pjesë në këtë shkollim që u përmend. Edhe trajnimi ose shkollimi ka filluar në qershor të vitit 2017, ka zgjatur deri në nëntor vitit 2017. Si rezultat i arritjeve që kom pas gjatë shkollimi, edhe vlerësime prej instruktorëve të shkollës dhe profesorëve të shkollës, jam shpall ose jam zgjedhur si studenti më i mirë i kësaj shkolle në prej kategorisë ndërkombëtarëve, gjithashtu edhe thirrjet dhe commandant's list ose lista e komandantit. Në këtë listë zakonisht përfshin studentat që kanë rezultate qoftë amerikan, qoftë ndërkombëtar që janë me rezultate më të mira. Do thotë në 10% e më të mirëve. Do thotë me rezultate i 5 me radhë. Edhe kjo padyshim është një ndjenjë shumë e mirë, një ndjenjë shumë e mirë për arsye se e thash më herët që kur e bartë uniformën gjithherë tenton me pasqyru mënyrën sa më të mirë mundshme, kjo të bën mundi që si pjesëtar pe bën një pikë dikun ose pe jep një honë si një çiki pjesëtar i Forcës së Sigurisë Kosovës e ka përmbush ose ka arritur çit rezultat që e pasqyron mënyrën sa më të mirë dhe institucionin tonë. Institucionin, po. Gente, po ashtu dhe ju keni diplomuar në kursin bazik të oficerëve për komunikim në SBA. Një ndjenjë, po mendoj e njëjtë sigurisht një privilegj patjetër njëjtë si të gjeri me marr pjesë me u përzgjedh fillimisht me marr pjesë në atë trajnim. Në këtë kurs, në kursin bazik për oficer të komunikimit, kam marr pjesë prej shkurtit të vitit kaluar deri në qershor. Është një trajnim 4 mujor, i ngjashëm si shumë trajnime që janë për oficer të ri, për nëntëger, domethënë, cilët i vijojnë shumica nga edhe diplomunt tonë të Qendrës për Studime Universitare në FSK. Patjetër që ka qenë një privilegj, cilin jam mundu me respektu, me një performancë relativisht të mirë gjatë trajnimit, ku si rrjedhoje asaj performance ka marrë edhe çmimin Colonel Alan C. Dexter, është çmimi që i jepet ndërkombëtarit më të mirë të klasës në trajnim. Një ndjenjë shumë e mirë, sigurisht nuk do t'jetë besoj trajnimi i fundit, sepse jeni i rinë moshë dhe do të vazhdosh me trajnimet e tjera. Jeni shpërbly për punën tuaj? Patjetër që po, sikurse në shkollimet që veç i përmendëm që bën shpërblejet arritjet personale, gjithashtu edhe në strukturën momentale që kemi në Forcën e Sigurisë Kosovës edhe bazën ligjore, secili pjesëtar për të arritur ato caktuara që ai tregon, do thotë shpallët ose merr çmime të ndryshme brenda. Do thotë jeni shpërblyer apo jo? Patjetër që janë forma të ndryshme të shpërblimeve në Forcën e Sigurisë Kosovës edhe secili rezultat që e pasqyron institucionin atëherë shpërblehet edhe në kuadrin e Forcës së Sigurisë Kosovës. Mirë, meqense jemi krejt në fund, du t'ju pyes se çfarë respekti kanë qytetarët e Kosovës për ju si ushtar të FSK-së? Për uniformën e juaj, për juve? Respekti për FSK-n është i madh. Gjë që u dëshmu në çdo eveniment, në çdo ngjarje që ka marrë pjesë FSK-ja, po edhe prej sondazheve të ndryshme si ky i fundit i Qendrës Kosovare për studimet sigurisë, që për të zdisatën herë radhës dalim institucioni më i besueshëm publik në Republikën e Kosovës. Po ju flasin qytetarët rrugës, ndalen për të biseduar me ju për gjithsesi që na flasin edhe gjithmonë me një respekt të madh, tu e ditë edhe besoj prej ka po vjen kjo uniformë, prej ardhen e historisë jo shumë të largët të Kosovës, edhe gjitha gjona tjera, është një respekt FSK-ja që e gëzon një respekt i madh në publik në Kosovë. Gëzohem. Jemi, do të thotë, shtunën festojmë 10 vjetorin e pavarësisë. Si është kjo ditë në FSK? Përveç parakalimit që do ta bëni, më pastaj si do të vazhdoj dita? Patjetër si çdo qytetar i Republikës Kosovës, gjithashtu edhe ne përjetojmë këtë ditë me gëzim të madh, për arsye se po shënohet 10 vjetori i pavarësisë, për të cilën shumë breza historikisht kanë dhënë jetën edhe janë munduar për me arrit këtë ditë që ku jemi sot ose ku me gëzu ditën që është realizuar ose është shpallë pavarësia në vitin 2008. Edhe këtë rast si pjesëtar uniformuar, përveç që
gëzimit që kemi për këtë arritje ose për këtë 10 vjetor, gjithashtu edhe marrim si obligim shtesë për me dha me kuptu opinionit gjerë dhe popullatës që jemi të gatshëm për me shërby popullatës edhe secilit pa marrë parasysh përkatësijet një ka jemi gatshëm me shërby mbas kërkesa dhe mbas mandatit që e kemi. Edhe si institucion më thë që Forca e Sigurisë Kosovës gjithherë ka qenë ose është tregu e gatshme për me ballafaqu situata ndryshme të cilat janë kanuar qytetarët e Republikës Kosovës tu bazu mandatin momental që ka, edhe kjo është tregu edhe si është tregu që gjithherë ka qenë, do thotë ka tregu rezultat madh edhe mbaz vlerësimeve qoftë prej ushtrive të NATO dhe gjithçka Forca e Sigurisë Kosovës do thotë ka arritur ato kapacitetet dhe është në gjendje për me shërby popullatës dhe me marr mandate të reja mbas që kur do ndodhin ato janë çështje tjera që vendosi tregues. Mirë, jemi krejt fare në fund. Urimi juaj për 10 vjetorin e pavarësisë Kosovës. Po nisim me Gentin. Po, i uroj gjithë qytetarët e Republikës Kosovës për shënimin e 10 vjetorit. Mesazhi im për të gjithë do të jetë të festojnë se është një ditë e rëndësishme, pavarësia ose dita e pavarësisë e një shteti është data më e rëndësishme besoj unë për atë shtet. Edhe të festojnë si të tillë, edhe të vazhdojnë punën edhe kontributin për me e zhvillu dhe matutje këtë shtet. Ministret? Gjithashtu dhënë kisha dasht me thonë disa fjalë për me uru për ditën, për 10 vjetorin e ditës pavarësisë. Si popull të jemi të bashkuar, punojmë me aspiratat për bashkë rreth arritjeve të qëllimeve të mëdha që kemi si qytetarë të Republikës Kosovës dhe të festojmë me dinjitet, të tregojmë opinionit gjatë ndërkombëtar, po edhe shtetërorët të Kosovës që jemi popull i mirë dhe të gatshëm për me vazhdu të tjerë qoftë në integrimet e ndryshme që po cekën përmes mediave dhe opinionit gjanit din i përmend, gjithashtu edhe për procese tjera si institucion që do ndodhin të ardhmen. Urime gjithëve 10 vjetori i shpalljes pavarësisë së Republikës Kosovës. Faleminderit shumë, urime dhe juve. Unë ju faleminderoj shumë që gjatë të kohët jeni pjesë e IMAZH-it. Faleminderit për këtë rrëfim sepse është një pjesë më personale juaja. Ju uroj shumë sukses në punën tuaj. Faleminderit shumë. Urime edhe një herë. Faleminderit. Urime dhe juve. Të nderuar shikues, bashkë kemi përfunduar emisionin e pasdites. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Takohemi sërish nesër. Deri atëherë, mirëmbëjtje.